Për terrenin kosovar. Sepse as tash nuk ka pasur ardhje të diasporës në statistika. Po, bruto. Këtë e mundohem me bo. Po, po them se këta që s'kanë votu, e kanë kulturën më të lartë demokratike. O, jo, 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 jo. Demokraci... Po, të mendimin unë. Demokraci kushtetuese. Demokraci kushtetuese, qytetari cili nuk i përgjigjet thirrjes për me votu. Ai është qytetari ma i lig i mundshëm. Kjo ligj i demokracive, botë zhvillume. O, Lino. Jo, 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 Xhevdet, nuk muj mu pajtu kurrë me to. Mos u pajto, s'ka. Me krejt respektin, nuk muj mu pajtu, mos me dalë qytetari me dhonë votë demokracisë vendit vet. A në që qytetarëve për Dil be vlla e ndëshkoje me votë fituesin. Prishe votën me veç duhet me votu. A bën me Jo, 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 zoti, zoti, zoti Smakiqi, me inkuraju qytetarë, po s'o qytetari, mos me votu, o Smakiq. E drejta votës s'është e garantume, nuk është detyrim, pra nuk merr gjobë, po nuk është obligim. Jo, s'është obligim. Obligim qytetar. Ja, nuk është obligim qytetar. Hajde, hin lexoje. Është e drejtë. Është e drejtë. A ban bre burr? Po është e drejtë edhe obligim. E drejtë, nuk e garantume që s'guxon me ja prek. Po mi detyru me votu, s'mundesh mi shti. Jo me detyru jo. Po Halil, a është protest mos marrja? Po protest është. A ka drejt protestoj një qytetar që është i palumtur me ofertën? Protest është. Mazi se Fatimja po marrë.